mi sërb, besoj që mund të jetë pranueshme diçka e tillë edhe për shtatet mi sërb të Kosovës. Ndërkësh, në kuvend Kosovës sot pati diskutime të shumta, mirë po reagimet, po vazhdojmë pastaj edhe në rrjetet sociale, zonja Sato, si këj fundit të mbëri përshtypje i zotit Abdullah Hoti, ish-kryeministër, por këto 7 pikat vrejtjet e ti, s'po i përmendim, me që janë përmendur shpesh, por kjo pjesa e fundit marveshja orit bie në kundërshtim me të gjitha këto kushte, njerëzit janë mashtruar, duhet mandat i ri bazuar në këtë marveshje, duhet të dalin edhe njerë para qytetarëve me qëndrime të reja të qeverisë. Pra në farformi, kërkën zgjedhje, zoti Hoti. Unë, kyqja ime në grupin parlamentar pa dyshim që është më e vonshme, mirë po me aqë sa kujtojone kauzat të tila politike kanë qenë vazhdimisht para se këto gjërat të ndodhin. Nëse ka qenë kauz politike jo negociata vetëvendosje, ka qenë para se të filloni negociatat. Une nuk e kujtoj që në planin ton me të cilën ne kemi garuar, ka pasur diçka për, le themi, ndalim të procesit të negocimit ose diçka të tillë. Gjithashtu, e njëjta që ndron edhe për asociacion, nëse kujtojmë rastet e refuzimit të propozimeve të tilla, kanë qenë para se të ndodhnin. Nuk kam parë në planin ton programor qeverisës kur kemi kandiduar, që kemi thënë që do të zhbëjmë diçka të tillë ose që ka pasur një pikë. Pikërisht peng i procesit në të cilën ne ndodhemi janë pikërisht këto aspekte politike të cilat janë të trashëguara. Dhe ne dim që çështjet e marrëveshjeve ndërkombëtare nuk janë lehtë të luhatshme, sepse diplomacia është e ndryshueshme dhe kërkon seriozitetin e saj, qarshia e saj që është nënshkruar. Së fundi përmendja një marrëveshje të perandorisë osmane që është bërë diku para 100 vite ende qëndron në fuqi. Kështu që është kërkuar edhe nga Kosova që faktikisht të jetë serioze karshia saj se që ka nënshkruar, gjithmonë duke na u thënë që këto janë obligimet të cilat ju i keni marrë, nuk është që keni ja u ka detyruar dikush, mirë po është nga palët e juaj të cilat është marrë. E jo në ka qenë që sa më shumë të zbihet aspekti tyre, gjithmonë duke u thirrë edhe në elementet të cilat i kanë dëmtuar këto marrëveshje. A u zbe? Nëse e shohim që kjo njohje e sovranitetit, njohje e integritetit territorial, njohje de facto hapje rrugës drejt integrimit evropian, hapje rrugës drejt antarësimit në organizata ndërkombëtare, potencialisht së shpeti procesi i vizave të përfundoj, të kemi diçka pozitive karshi Këshillit të Evropës, të kemi potencialisht njohje nga peshja mos njohje e cila është të jetë rëndësishme për rrugtimin ton euroatlantik, nëse shohim të gjitha këto për një diçka që faktikisht ka qenë nënshkruar në 2013, edhe cila flitet për një nivel të përshtatshëm të vetmenaxhimit, dhe kur flitet për një nivel sa më të përshtatshëm që të ruhet rendi kushtetues, kur ne e dim që në fillim pra përfaqësues të cilët vinin flisnin edhe për ndryshime kushtetuese, sot ato nuk ekzistojnë në fjalorin e tyre, sot flitet nga gjitha palët për respektim të rendit kushtetues, mos dëmtim të funksionalitetit të shtetit, të ruhet kjo demokraci e re, e cila sot është më e fuqishmja në gjithë rajonin, në përmirësim të gjithë indikatorëve të mundshëm, ne shumë që ka një interesim që të ruhet kjo qasje e tillë nga Kosova, mirë po pa dyshim që të ketë edhe një qarsim për pozicionin këtyre dy shteteve. Aliancat botërore kuptojnë qartë që rajoni nuk mund të ketë paqe përderisa Serbia vazhdon të jetë aliati kryesor i Rusisë. Dhe kështu që kërkon që edhe Serbia të ketë një pozicionim të qartë në rrugtimin e saj euroatlantik në këtë rast, në rrugtimin e saj drejt integrimit evropian. A është temë kërkesë arsyeshme ke Hotit për zgjedhje? Përbesu nuk e shon ndërlidhjen e tyre me asnjërin nga asaj me të cilën ne kemi garuar. Gjithashtu këto janë gjitha rrethana edhe aspekte politike. Duhet të ndarë, dikush thot, jo s'duhet, shkojmë, jo duhet të vazhdohet. Edhe ka pasur vazhdimisht qëndrime, ka pasur parti politike të cilat fillimisht e kanë konsideruar si të pranueshme, pastaj të papranueshme, tani asociacioni është i pranueshëm, tani jo njohje nuk ka formalizim të saj, pastaj kanë garantuar që nuk do të ketë marrëveshje në OHR, e më bani për fjale, pastaj kanë dalur të gjitha keq kalkulime të rrethanave. E jona është që ne kemi ruajtur konstruktivitetin edhe seriozitetin karshi saj, dhe mendoj që në rrethanat e të mundurës është bërë maksimalja. Zakonisht marrëveshjet ndërkombëtare nuk dizajnohen për të kënaqur asnjërin palë 100%. E keqja e kësaj është kjo, pikërisht kompromisi, pra, sepse kompromisi nuk kupton që të dy palët duhet të heqin diçka nga dëshira ose planet planifikimi situacion. Por para se të kalojmë tek tema tjera, po dalim edhe pak të diskutimit të sotshëm në kuvend, pra pati përplasje, dhe nuk është hera e parë që shohet brenda kuvendit, por sot pati edhe sharje, pra.
u dëgjua edhe kjo. Po, ka rrethana aty. Dhe kësa rrasë është krija një farë acarimi, themi, për qytetarët që i dëgjoj me vëmendje për fasuset e poplit. Po, mos kësistinës atyre nga njëherë për shpërfaqet edhe me shpërsi, ne...